السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تداشر شكوس ميرسة بطاكوهم. سد مليت زوتيت دات برماندم تري بيكا. اپارا بريتونيو چه فيلمشت داتا برماندم درسا نوك داتا دتاييزوهم داتا لهم كور دات سبيغوهم تجويد ان شاء الله نتا آردمن. سد دو برماندم نيه ريغول چه داتا لدزوهم. آيشت مدي. مدي. شوچانيم. Çka është meddi? Në të shkruar amar, meddi është më e quajtur një sikur vol. Si soje. Medd në të kuptuar është zgjatim. Ne kemi mësuar tri vokalet e gjata, vokalin e gjatë A, vokalin e gjatë I, edhe vokalin e gjatë U, ashtu. Dhe kemi thënë se vokali gjatë A dhe I dhe U, cilat i kemi mësu, du të zgjatët dy takte. Kemi përmena shtu? Me një fjalë, kjo është zgjatimi natyrshëm. Në disa raste, dhe shofim atë, ku është vokali i gjatë, qoftë A, qoftë I, qoftë U, na vije kjo shenjë, e cila vije si për shkronjave gjithherë. Jo kur është A me ardhë naltë, kur është o e i me ardhë poshtë, ose kur është u me ardhë ndryshe, por është e njëjtë në të tri vokale, qoftë a, qoftë i, qoftë u, vje si për shkronjas, pikrisht aty ku është vokali i gjatë. Dhe, do me thonja e sana është, zgjate, zgjate. Zgjate hala, sa me zgjatë, përtej ati të natyrshmit. Do me thonë, ma shumë, si sa dy takte. Në manë detaje, do të përmendim në të gjvit. Për shambull, shofim shambullin se wa un. Se wa un. Kemi vokalin e gjatë? A. A është ashtu? Nëse na vije me di përmbita, edhe na vije, zakonisht na vije, atëherë do të zgjasim se wa un. Kjo është funksioni i meddit, që do të zgjasim më shumë, me vokalin e gjatë A. Shembull tjetër, e shkojmë edhe shovim me vokalin e gjatë I. Po e zëmë, inni, ashtë inni e alemu. Për shembull Allah thot, inni e alemu, me la ta alemu, nëse të në gjashme më të. Inni, po nëse na vije, me di, i cili thamë gjithherë vije nalt, nuk vjen poshtë tash, po nalt, edhe mi A, edhe mi I, edhe mi U. Inni a'lemu, dhe vazhdon tutje. Dhe shembulli i tret, i me dit, ka lu, ka lu, innema, nahnu, muslihun, ose muslihizion, innema kalu. Ka qenë dy takte, ka qenë dy takte, ka qenë dy takte. Por momentin kur ka ardhë me di, si për vokalit të gjatë, atëherë e te kalon atët të natyrshmit. Ndisa raste bën 3, 4, 5, apo dhe 6 takte. Varsisht se si kërkohet, qysh do të shofim, më detaj faktisht kur do ta mësojmë të zhvidin. Por fillimisht për nivelin tuaj do ta kuptoni se medi është zgjatim dhe do ta zgjasim përtej atij të natyrshmit. A jemi të qartë? Po. Në rregull. Vazhdojmë pikën e dytë. Pika tjetër që do të mësojmë në misionin e sotëshëm, është se si duhet të lexojmë emrin e Allahut të madhëruar. Dëgjoni, emri i lartësuar i Allahut të madhërishëm lexohet në dy mënyra. Amar, më dëgjon? Në dy mënyra.
Mënyra e parë, emri i Allahut Gjellëshanuhu lexohet me L. Kur para emrit të Allahut madhërishëm, na vije kesra. Kur para ti vije kesra. Po zëm i. Për shembol, Bismillahi. A themi Bismillahi. Por themi Bismillahi. Prandaj, emri Allahut po lexoj ka në dy mënyra. Lexohet me L, atëherë kur para ti na vije kesra. Ku ka kesra? Ç'kjo është kesra? Domthon para emrit Allah. Dhe e dyta, emri i lartësuar i Allahut të madhërishëm lexohet me L. Kur para ti vije fetha ose vije dhamme. Vije fetha ose dhamme. Për shembull, shembull me fetha Allahu. Allahu ekber, e të ngjashme. Ose kul hu wallahu. A themi kul huwallahu? Jo, gabim. Por duhet thon kul huwallahu. Me dhamme lexohet me l, ashtu siç e përmendëm kur ka fetha. Për shembull, kita Bullahi. Kita Bullahi. Idha jae nas rullahi. Nas rullahi. Keni të qartë? Në rregull. Edhe një herë, në lidhje me emrin e Allah të madhërishëm. Ai lexohet në dy mënyra. Mënyra e parë lexohej me L, kur para ti vije kesra. Siç e morëm shembullin Bismillahi fi dinillahi. Nuk mund të thuash Bismillahi, s'mund. As nuk mund të më thonë fi dinillahi, po fi dinillahi me L. Dhe emri Allahut madhërishëm lexohet në mënyrën e dytë me L, kur para ti ka fetha ose ka dhamme. Për shembull, Allahu ose kul huwallahu ose shembuj të tjerë. Ndërsa kur ka dhamme para emrit Allah është dhamme në këtë rast. Kitabullahi, Rasulullahi, Nasrullahi e të ngjashme. Kemi të qartë? Ka diçka të paqartë në lidhje me emrin e Allahut të madhërishëm? Jo. Në rregull. Edhe pika e tretë për takimin e sotshëm tonin është Eudhu Billahi edhe Bismillahi, si do të lexojmë atë. Dhe zatën, prej ditës së sotshme, për çdo ditë do të fillojmë të lexojmë nga diçka. Do ditë më pak e do ditë më shumë. A jemi të qartë? Në të shkruar si shkruhet edhe në të shqiptuar si shqiptohet. Eudhu Billahi edhe Bismillahi. Me hemze e vokalizuar me fetha, elifin. Ajni është i vokalizuar me dhamme dhe është vokal i gjatë. Dhali është i vokalizuar me dhamme. Bëja është me kesra. Pastaj emri i Allahut kuj para prin kesra. Billahi, mimi me kesra, nuni me fetha, edhe kemi
شكرونن ش نتشتد مفاتحة باصانا أشكرونيا ي مسكون ذا طيا أراند ببقولن أجات أ نوني مكسرة E keni të qartë? Në të shkruar. Po vazhdojmë, po e lexojmë apo po vazhdojmë po e shkruajmë edhe bismillahin. E shkruajmë edhe bismillahin, më pastaj fillojmë edhe lexojmë. Shofim, në gjenë Julius, që nga këtu të jeni të vëmendshëm. Elifi është i vokalizuar me fetha. Dhe kur është i vokalizuar me fetha, atë amar duhet të lexojmë e. Kemi thënë kështu? Dhe kemi sjell një prej emisioneve të më hershme, i kemi sjell shembujt kur elifi nuk guxojna me lexu ajn, e kur ajnin zguxojna me lexu elif. E. عيني مضمه بلس فوكالي جات اعوذ اعوذ كويدس سمون تو غابوني تو مونو منجير عينين ديكوش يثوت اعوذ مكبتاني اعوذ اش غابيم بور دو تا لزوم اعوذ بروفوني اعوذ بروفوني E udhë, por kujdesin e dytë, do të keni në shkronjën ajnë. Të mënu me nxjerë ajnin si duhet, ka raste kur i dhojnë të shtidë edhe bëjnë e udhë gabim. Natyrshëm, shkronjat i shqiptani natyrshëm. Prandaj i themi e udhë, provani, e udhë, provani. E-a-udhë. Nuk ka të shtetë e-a-udhë, jo. Por e-a-udhë. E-a-udhë. A bën me i thonë a-udhë? Jo. Por e-a-udhë. A bën ti themi e-a-udhë? Jo. Gabim. Por du ti themi e-a-udhë. Dhë. Shkurt. A bën me thonë e-a-udhë? Jo. Gabim. Prandaj e lexojmë vetëm atë e cila është e shkruar konform rregullave të cilat i kemi mësuar. E'udhu. Provoni gjithë. E'udhu. S'po dëgjoj. E'udhu. B-ja, shkruan B, është e vokalizuar me kesra. Dhe emri i Allahut është pasoj. Du ta lexojmë me L, për arsye se ka ardhë kesra para emrit Allahot. Billahi, ha? Billahi, ka të shtid të lami. Billahi, provo? Billahi, billahi, ha? Billahi, kujdes, mos e hani shkrunin hë, edhe pse kemi thënë që në fillim, është të shkrunja më e shurdhër, e alfabetit Kur'anit, më e shurdhër, por nuk do të thot me asimilu, me zhbo krejt. Do të lexojmë të tillë qysh është. E'udhu billahi, billahi. Shiqani, mi ne. Nga këtu, e injorojmë elifin edhe lamin si kur të mos ekzistonin fare të shkruara. Më kuptoni? Nga nuni, shkojmë të shkruajmë e shë. Mine shej, ha? Mine shej, provoni? Mine shej, mine shej. Kujdes, shpesh, njerëzit gabojnë dhe mbi shkronjen jë në këtë rast, që ka sukun e qesin një ë.
ajo është e tepërt e panevojshme. Mi në shejë, gabim. Ashtu si që kemi përmen, gjitha herë këto e shkryshim, shkronjat kur kanë sukun, nuk guxojmë të zgjasim dhe nuk guxojmë të krijojmë një tingull që i përngjon shkronjës ë të gjuhës shqipe me përjashtim të shkronjat e kalkales, cilat do t'i mësojmë në vazhdim. Mi në shej toni, ha? Mi në shej toni, toni, nga ni, nga shkronja ni, e injorojmë elifin dhe lamin dhe shkojmë direkt në shkronjën rë. Shkronja rë, kur ka të shtet, tjetërsojt dhe bëhet rë, pikrisht. Nuk thot, mi në shejtoni rajin, por thot, mi në shejtoni rajin. Ha, mi në shejtoni rajin. Jemi të kjarë dhe këtë? Mi në shejtoni rajin. Julius, tash i kthehemi me një lexim më të shpejt. E shohim në një lexim pak më të shpejtuar se atë të cilën e provum pak më herët. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Nuk kuptoni? Mos e bëni rrrr shumë. Minash shaytanir rajim. Një rrë, jo dy rrë ose tri rrëja. Ashtu, siç do ta shohim edhe në vazhdim. Bismi, bismi, s-ja, shkronja s, është prej shkronjave më të zëshme të alfabetit të Kur'anit. Bismi, ja bismi, bismi, bismillahi. E injorojmë elifin, e injorojmë lamin. S'ki nevoj me i ledzu se s'ko në ishej që e bën mu ledzu. As këtu, as këtu. Në gjashme këtu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha? Rahmani, rahmani. Heja, kon sukun. Dhe është shkronje e leht. Është shkronje e rënd, e lmajt. Rahmani, Rahmanirrahim, Rahim, Rahim, kalon, nuk ndalësh në qëtë hen e fundit. Disa gabojnë duke u munduar me botë lëmëjt, shkronin hë, i japin të shtid, dhe lezën Rahmanirrahim, gabim. Prandaj, që nga fillimi, edhe për shkronjën ajn, edhe për shkronjën he, edhe për gjithan shkronjën, thua një natyrë shumë. Shofim se si lexohet i lidhur Bismillahi. Bismillahirrahmanirrahim. E keni të kjartë? Rrrr, më zgaboni me bo. Vesh një rrë e bëni. Bismillahirrahmanirrahim. Dhe edhe njëherë, tjeni të kujdesshëm kur e shqiptoni që të hën e fundit. Mos i jepni të shtit të mënu me shqiptu mirë. Jo, Rahmanirrahim, ose Rahim, Rahim. Jini të kjartë? E ledzojmë për fund, së bashku, e u dhubilajn edhe bismilajn të lidhura. Ndërsa, ju dëgjani. E'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuptani? Në rregull. Të dashur shikues, kjo ishte e tëra për këtë emision. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.